Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Në këtë video, inshallah, do të shpjegojmë sa lloje i ka magjia apo sihri. Duke ditë se secili magjistar e ka metodën e vetë. Secili magjistar garon me njëri tjetrin duke e bë sihrin më të fortë dhe duke u krenuar me atë vepër të dytë të cilën ai mundohet me e vepru. Pra sihri ndahet në dy loje, nuk ka sihr, nuk ka loje të shumëta. Mirë po në këto dy loje, ka në loje tjera. Për shembull, sihri i par, apo loje i magjis, loje i sihrit të par, është një, kur një magjistar vepran diçka kundër një personit. Për shembull, mundohet që atë person me magji, me e mbytë, sikur qyshin mundu pejgamberin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam me e mbytë, pra me magji. Apo mundet me e me bose her për me e qmend. Kjo është një në loj tjetër, i këti lojit të zulumit. Apo me e bloku dhe sihri i blokimit ka në lloje tjera. Për shembull, mund ta blokoj sihr për blokim nga puna. Dhe dikush qohet mëngjes, krejt në rregull është, vetëm nuk i shkohet në punë. Është ndisponim, mirë është, rahat, po në punë nuk i shkohet. Pra këy ka sihr të blokimit në punë. Apo mund të ketë blokim në risk. I shkojnë punë të keqë, parët përshkojnë, pa e ditë ka përshkojnë, riskun që përfitojnë, apo në hupën që ashtë, e tjera. Apo mund të blokohet pra në martesë, ose fejesë, apo mund të blokohet edhe në lindjen e fëmijëve. Pra, gruaja nuk mundet me lindë, apo të jetë shtatzon. Pra, kjo është lloj nën lloji i magjisë, të cilën magjistari e ka bën për me bloku atë person. Ka nën lloje të kësaj, të këtij lloji të parë, pra siç është zullumi i magjistarit ndaj një personi, ka të shumta, me qindra. Për shembull, sihri i ndarjes. Magjistari mundet me bë sihrin e ndarjes, pra si zullum për me nda burrin nga gruaja. Apo ka nën lloje tjera, për shembull, mundet me nda fëmijën nga prindrit. Dhe derisa ndahen ata çdo herë me ankesa me njëri tjetrin, hahen, shtyhen, përlahen, nuk pajtohen e tjera derisa djali apo prindi vendos me u largu apo me u nda për njëri tjetrit. Nga magjia kuptohet. Dhe lloji tjetër, tash jo nën lloje, po lloji tjetër i magjisë është me e magjeps synin e njeriut, apo sytë e njeriut. Pra, magjepsja është kështo, kur një objekt i cili nuk leviz, për shembull, tavolina, karrika, shpia, rruga, banderi, litari, e tjera nuk levizin këto. Mirë po në sytë e njeriut do këtë si kur po leviz. Për shembull, në kohën e Musajt, nëse ju kujtohet në ngjarja e Musajt a.s., e dim se ata gjunin magjistart në kohën e Musajt, pra magjistart e faraonit, gjunin litar, konop, gjunin në tokë dhe ata u bënin gjarpën. Pastaj, Musaj edhe të tjertë i shihnin ata si gjarpënoj, në realitet ishin vetëm konop, nuk u bënin ata me të vërtet gjarpënoj. Pastaj, Allahu pra ja dha shkopin Musajt që ti gëlltit ata. Mirë po, Allahu në Kur'an në tregon se magjistarët e faraonit pra vetëm i kanë magjeps syt e njeriut dhe nuk kanë dohë diçka në realitet nga ata litar. Pra kjo është një loj i magjepsës së njeriut. Këta magjistar, apo këtë loj i magjistarve nuk dënë diçka më hakmar apo më të bëtë ty zullum, a i bënë zullum vetës,
me sihrin që e bën. Për shkak se bashkëpunon me shejtan, për shembull ka nga ata që prej kapuçit, kapeles pra, nxerr lepër, nxerr plomb, zog, nxerr diçka interesante. Dhe njerëz, ha, habitën çka po ndodh kjo. Kjo më të vërtet është një sihr i cili është në ndihmën e shejtanit të çdo herë dhe në hidhrimin e Allahut. Pra, këta magjistar nuk kanë për qëllim diçka tjetër vetëm se famën dhe ngritjen e autoritetit të vetë, por në realitet Allahu i poshtron çdo herë këta, se Allahu në Kur'an thot wala yuflihu sahirun, nuk do të shpëtojnë sehirbazët, ani nëse është ky lloj i magjepjes së njerëzit apo lloj tjetër i cili mundohet me i bë zullum dikujt tjetër. Pra këto dy lloje janë të cilat janë dy lloje nga sehri, të cilat magjistarët i veprojnë dhe të dyja janë të ndaluara në Islam. Dhe nën këto ka nën lloje të shumta e të shumta ku më të vërtet na merr kohë nëse i përmendemi, por edhe ka të tjera që nuk mund të i përmendim për shkak se aq ka sehr të shumt, duke e lutë Allahun që na mbrojnë nga sehri, na mbrojnë nga xhenet dhe shejtanet, duke mos pasur frikë nga ata, po duke pasur frikë nga Allahu, ashtu që na thot në Kur'an, fela të khafu, hum, vë khafu në in këntum mu'minun, thot mos ju friksoni atyne, friksoni nga unë nëse jeni besimtarë. Kështu na porosit Allahu dhe na mëson përmes Kur'anit. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.